Fillimisht unë së bashku me drejtorin e departamentit policisë të kufitare, gjendem sot për të kontrolluar masat që ka marrë drejtoria e kufit dhe migracionit të vendore Durrës, por në lidhje me pritjen e fluksit të qytetarëve shqiptarë, por jo vetëm dhe atyre të huaj, të cilët kanë zgjedhur të pushojnë në Shqipëri. Gjatë muajit korrik, kanë ardhur më shumë se 110.000 shtetas shqiptarë dhe të huaj, dhe gati 30.000 makina, cilat janë përpunuar në këtë vend kalim. Pra si që shikoni edhe nga shifrat, shifrat janë shifrat që kërkojnë një angazhim maksimal nga shërbimet e policisë kufitare, dhe ne sot së bashku me drejtorin kontrolluam dhe aktualisht janë në proces përpunimi 20 pika, të cilat bëjmë përpunimin e hyrjes për nga Shqipëria. Pra policia është jashtëzakonisht e angazhuar me gjithë kapacitetet për të bërë maksimumin, për të minimizuar në kohën e përpunimit të çdo qytetari i cili duhet kalojnë në një proces në kontrol, por njëkohësisht edhe duke forcuar masat për sa i përket elementëve që mundet të çojnë në, duke shfrytzuar këtë situatë dhe në bazë të analizës tonë të riskut, mund të shfrytëzojnë këtë situatë për të kryer elemente të ndryshme të paligjshmërisë apo veprime të tjera. Shërbimi i policisë rrugore si shërbim i specializuar që duhet të kontrolloj siguracionet gjatë kontrolleve në dalje të vendkalimit, padyshim që verifikon edhe këtë shkelje. Gjithashtu, departamenti i policisë kriminale është duke hetuar këtë problematikë dhe jemi në zhvillime sipër. Vetëm gjatë muajit korrik në këtë vendkalim janë përpunuar 110.000 shtetas, të cilët kanë hyrë, dhe dikute 30.000 shtetas cilët kanë dalë. Nga këta ja ka shtetas shqiptar, por ka edhe shtetas të huaj cilët të vijnë për të parë në vendin tonë. Ti policia ka marrë masat, ne parsore kemi rritjen e cilësisë së shërbimit ndaj qytetarëve, minimizimin në kohë maksimale të kohës së qëndrimit, por kjo nuk do të thotë ne duhet të cënojmë elementët e sigurisë për sa i përket kontrolleve. Janë marrë masa, është shtuar numri efektive, 20 pika janë vetëm aktualisht duke u kontrolluar. Njëkohësisht, në bazë analizës të riskut, bëhet kontrolli në vijën e dytë të gjithë qoftë pasagerëve, por qoftë edhe makinave, të cilat në bazë analizës të riskut duhet të kontrollohen. Ne jemi duke kontaktuar me palën italiane, çdo ditë pothuaj po komunikojmë, por kapacitetet e pritjes kushtëzojnë disa veprime në lidhje me vonesat, të cilat vijnë. Në qoftë se ne kemi hapur 20 sportele këtu, aty janë 2 sportele dhe detyrimisht do të pasohet me vonesa.